Sara Gjordini ka treguar se pasi ajo dhe Bardhi i konfirmuar lajmin e shtatzanis, ka marrë edhe disa mesazhe jo fort të këndshme. E ftuar në programin e Qeri on Top të Borazemanit, ajo tha se ka pasur mallkime dhe kërcënime, për të çdo imagjinate, madje një ndjekës e krahasonte me Kiarën, përsa i takon shtatzanis. Të vdekt fëmia që kene bark në si e shtatzën, sepse po e bën për të ngjarë me Kiarën. Asnjë grua nuk duhet i thotë një gruaj tjetër këtë gjë, sepse asnjë nga ne nuk është aq idiote për të ngjarë dikujt duke ngelur shtatzën, tha Sara. Ndërsa nuk la po i kërkuar ndjes dhe Kiarës për komentin e bërë ndaj saj. Mendoj se ndjes meriton çdo njeri që do të ishte në vendin e saj. Nuk ishte diçka iniciuar nga unë, por mendoj se ndjes për atë koment do meritonte çdo grua që do të ishte në vendin e Kiarës. Ish-banora Big Brother VIP 3 Sara Gjordeni ka treguar momentin e vështirë kur ka marrë vesh lajmin e ndarjes nga jeta të babait të saj pa kohë më parë. Kam qenë në një zyrë në atë moment dhe jashtë më priste Bardhi. Në një moment që kam dalë me dokumentën e dorë, Bardhi më merr dhe më thot: "Futemi pak në makinë se dua të tregoj diçka." Një nga autorët e Big Brother më tha: "Dua të bësh efort sepse ka ndodhur diçka." Më ktheu telefonin dhe ishte lajmërimi i vdekjes.